Roli i mediave sociale në ngjarjet e dhunshme të së mërkurës është vështirë të llogaritet me saktësi, por ka qenë i rëndësishëm dhe i drejtë për drejtë, thonë ekspertët e këtyre mediave. What happened in on Capitol? Ajo që ndodhi në Kapitol ishte rezultati i indiferencës shumë vjeçare nga kompanitë e mediave sociale ndaj urrëties së shfrenuar që gëlonte në platformat e tyre, ndaj personave që manipulonin njerëzit duke përdorur gënjeshtra të tilla si zgjedhjet u vodhën, gënjeshtra që shpërndaheshin te dhjetra e qindra miliona njerëz, thot Imran Ahmed, i qendrës për luftën kundër urrëties digjitale. Ngjarjet e së mërkurës u kanë hapur sytë shumë njerëzve për të kuptuar se sa të rrezikshme janë teoritë e konspiracionit, veçanërisht kur lihen të pakontrolluara, thot Jeff Orlovsky, regjizori i filmit Dilema Sociale në Netflix, ku tregohet se si algoritmet e kompanive të medias digjitale polarizojnë njerëzit dhe se si etja për fitime mund të shndrohet në një kërcënim jetik për demokracinë amerikane. Look at the threads between QAnon. Njerëzit pyesin, shihni fijet që lidhin ata që përhapin teoritë konspirative QAnon. Si ka mundësi të ngrihen këto teori konspirative në një nivel të tillë besimi, tha zoti Orlovsky. Sipas tij, ky është një lloj besimi që ka tiparet e një kulti fetar, me ide që janë të shkëputura nga realiteti. And people are just naturally all over the place. Ndikimi i teorive QAnon u pa qartë kur turma hyri në sallat e Kongresit. Në fotografitë e asaj dite, duken policë që përpiqen të mos lejojnë një person i cili mban një bluzë me emblemën Q të hyjë në sallën e Senatit. Një nga promovuesit kryesor të teorive QAnon u fotografua po ashtu në dhomat e Senatit me brirë demash në kokë dhe me bojë në fytyrë. Presidenti i inkurajoi ndjekësit e tij në Twitter dhe Facebook të merrnin pjesë në tubimin e sëmërkurës, disa herë duke përdorur imazhe luftarake për të nxitur ata të vinin në Washington. Disa minuta para se ata të sulmonin Kapitolin, zoti Trump bëri thirrjen e tij të pashpresë për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve me anë të një fjalimi që përshkohej nga teori konspirative. Kavaleria po vjen, zoti president, thue në një nga komentet e rishpërndara nga presidenti më 1 janar, ku jepeshin detaje rreth tubimit. Si kompania Facebook, ashtu edhe Twitter, i ka ndaluar llogaritë e presidentit në platformat e tyre, pas dhunës që ndodhi. Facebook tha në një deklaratë se po hiqte përmbajtjen që lavdëron sulmin në Kongres, thirrjet për të sjellë armë në protestat kudo në vend, si dhe video apo fotografi të marra nga protestuesit në Kapitol të mërkurën. Kjo nuk mjafton, por është një fillim, tha zoti Orlovsky. Kjo është një pikë në oqean në krahasim me zgjidhjet që duhet të gjejnë këto kompani dhe mënyrën se si duhet të ndryshojnë sistemet e tyre, tha ai. Ai është optimist se ata që punojnë në këto kompani do të kuptojnë nevojën dhe domosdoshmërinë morale për të ndryshuar shumë gjëra, për të mos lejuar gjendjen e tanishme të vazhdojë. Imran Ahmed thot se hapësirat që ofron media sociale nuk mund të lejohen të abuzohen. Asnjë hotel, për shembull, nuk do të lejonte në mjediset e tij një konferencë me njerëz që komplotojnë të marrin armët dhe të sulmojnë Kapitolin. Nuk mund të lejosh nazistët të mblidhen në hotelin tuaj. Po ashtu, thot ai, nuk mund t'i lejosh ata të mblidhen në platformën tuaj.